Zonës kryeministër, përshëndetje të gjithëve. Miratuam sot në mbledhjen e dytë të qeverisë një amendim të një VKM-je në fakt ekzistuese të vitit 2015 që ka të bëjë drejt për drejti me mënyrën se si menaxhohen mbetjet që nga gjenerimi i tyre deri në pikën fundore nga që njësitë e qeverisjes vendosur. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që një mirë menaxhim kërkon të dhëna të sakta dhe VKM-ja vendimi i Këshillit të Ministrave që ne miratuam sot është një riamendim i një vendimi të vitit 2015 që saktëson metodologjinë për të parën herë sot me të cilën njësitë e qeverisjes vendore duhet të përllogarisin sasinë e mbetjeve në territorin e tyre, mënyrën se si ato publikohen dhe standardizohen. Për hirë të së vërtetë, situata që kemi në teren, në momentin që duam të fusim instrumenta menaxhimi të mirë të kontrollit territorit për sa i përket mbetjes, ndeshet me burime informacioni kaotike që vinë qoftë nga njësitë e qeverisjes vendore, pra nga bashkitë, qoftë nga operatorët në teren, qoftë nga bizneset në terenet e këtyre bashkive, të cilat qoftë nga instati. Dhe ka qenë një punë e gjatë e bërë nga Ministria e Mjedisit në këto kohë për kryqëzimin e gjitha këtyre dënave dhe sidomos propozimin me VKM-në e sotme të një metodologjie të unifikuar për të gjitha bashkitë në territorin e Republikës së Shqipërisë, që do të na japi një tablo më të qartë dhe jo vetëm metodologjinë e përllogaritjes të detyrueshme për çdo bashki, por sidomos dhe detyrimin për të bërë publike statistikat e mbetjeve në territor. Është kjo një vegël, një instrument me cilin do të mundësojmë një menaxhim më të mirë të mbetjeve që nga njësia bazë vendore deri tek ndërtimi infrastrukturave të menaxhimit të mbetjeve në territor dhe për të plotësuar kështu rolin e Ministrisë së Mjedisit si një normues, por edhe monitorues i kësaj situate, me angazhimin e qeverisë për të ndjekur me prioritet një ndër le të themi objektivat më kryesor dhe pse të mos themi objektivi kryesor i kësaj periudhe që ka të bëjë me pastrimin e territorit. Nuk bëhet dot kjo as vetëm nga bashkitë, të cilat herë s'kan kapacitetet, herë nuk dinë si ta përllogarisin, as vetëm nga Ministria e Infrastrukturës që ndërton infrastrukturat, as sidomos vetëm nga Ministria e Mjedisit. Kjo metodologji që ne miratuam sot fut në shina dhe na jep një tablo të qartë, qoftë për ju si media apo për opinionin publik, qoftë për ne si politikë bërës, qoftë edhe për administratorët në terren. Me hyrje në fuqi, kjo do të shoqërohet me një paketë trajnimesh të gjitha njësive vendore për ta ndjekur jo çdo muaj, por çdo javë dhe çdo ditë nga Ministria e Mjedisit situatën në terren, duke filluar nga kjo javë. Faleminderit.